Kemi kaluar tani tek pjesa e intervistës me tëftuarin e ditës. Do të flasim sot për samitin e NATO-s, për konkluzionet e këtij samiti, por duke u përqendruar edhe tek zhvillimet e tjera të aktualitetit politik, për nisjen e sesionit të ri të kuvendit edhe për qëndrimin e opozitës tashmë, e cila vjon të bojkotoj punimet e kuvendit të Shqipërisë. Kam tëftuar sot zotin Luan Hajdaraga, njohës shumë i mirë zhvillimeve politike në vend, politolog, ish ministri i mbrojtjes edhe ish ministri i jashtëm. Përshëndetje profesorë. Përshëndetje dhe ju. E nisim me samitin e NATO-s, një samit i rëndësie të veçantë, edhe me një pritshmëri shumë të madhe, tashmë duket se priten edhe konkluzionet përfundimtare, por gjithsesi ju si e vlerësoni këtë samit, duke patur parasysh edhe rolin e NATO-s në kuadër të krizës në Ukrainë dhe militantëve të Shtetit Islamik. Duke ditur që do isha këtu tek ju në këtë intervistë, u interesova edhe përfundimet, deklaratën përfundimtare të samitit NATO-s dhe përqasjen që Rasmussen, sekretari i përgjithshëm, deklaroi lidhur me rolin e NATO-s në situatën aktuale, sidomos me zhvillimet e fundit në Ukrainë dhe me ngjarjet në Irak. U konfirmuan disa qëndrime të cilat janë të njohura tashmë. E para që NATO do të plotësojë deri në një gjithë detyrime që burojnë nga traktati themelues i saj, në rast se një vend antar i NATO-s do të sulmohet ose do të bëhet prej një agresioni të huaj, NATO do të veprojë kolektivisht në mbrojtje të tij. Kjo u theksua dhe u rithekësua si në deklaratën e hapjes së samitit ashtu edhe në përfundim të punimeve të tij. Ndërsa lidhur me Ukrainën, NATO do të mbështesë të gjitha veprimet e qeverisë së Ukrainës në mbrojtje të sovranitetit të saj, por pa kaluar në veprime të hapta ushtarake, duke mos u implikuar në teatrin në Ukrainë, teatrin operacional. Por u konkludua që do të krijohet një forcë ndërhyrje së shpejtë e NATO-s për bërë prej 4000 trupa speciale pajisur me teknikat e posaçme për të deplasuar nga pika të ndryshme drejt perimetrit mbrojtës saj vendeve anëtare të NATO-s, cilat kufisohen me Rusisë brenda 48 orës. Dhe për sa i përket ngjarjeve në zhvillimet të fundit në Irak edhe në Siri lidhur me ISIS, u deklarua që do të ketë një koordinim me vendet përkatëse për të ndërmarrë operacione ajrore për të goditur nga ajri dispozitivat e ISIS dhe do të furnizohen me armatime sipas rastit forcat të cilat janë në mbrojtje të sovranitetit të Irakut në territorin e Irakut. Këto ishin pak a shumë qëndrimet që mbajti. Në kënd vështrimin tuaj, profesor, a ishin pritshmërit për qëndrimet të tila, sepse në atë çfarë kam lexuar nga analistë të ndryshëm, thuaj që ishte Shtetet Bashkuara të Amerikës absolutisht, Britania e Madhe dhe pastaj duket se qëndrimi i këtyre të dyave duket se është tërhequr pak mbrapsht nga vendet e tjera, kryesisht europiane. Po, sigurisht që NATO është një organizëm politik ushtarak. Aty dominojnë edhe arsyetimet politike edhe ato ushtarake, por në fund fundit vendimet merren me konsensus. Duket që qëndrimet amerikane dhe qëndrimet britanike kanë qenë diçka më të avancuara, ndërsa pjesa tjetër ka qenë ndoshta më tërhequr, më pak e involvuar në operacione të drejtë për drejta. Me sa duket, ka prevaluar ky qëndrim i kujdesshëm, apo për të mos u përfshirë në direkt ose në mënyrë indirekte në operacionet ushtarake në Ukrainë. Dhe e vërteta kështu është që duke marrë parasysh situatën atje dhe traktatin për kufizues të NATO-s, Ukraina duke mos qenë një vend antar i NATO-s nuk mund të kufizojë edhe ndyrin ushtarake të saj. E dyta, Rusia, e cila ka një implikim drejt për drejt në Ukrainë dhe që duket, ajo vazhdimisht ka shtruar nevojën edhe të një dialogu politik i cili me sa duket po realizohet. Sot është marrë vendimi në Minsk, në ka një marrëveshje anë pushimi dhe me sa duket kjo do të respektohet nga dy palët për të gjetur një zgjidhje e cila për mendimin tim nuk do të jetë kurrësi ushtarake, por do të jetë një zgjidhje politike. Megjithatë janë nënshkruar, janë arritur dhe marrëveshje të tilla, duhet theksuar kjo armë pushimi, por asnjëherë nuk janë respektuar. Po, kjo pastaj do të degenerojë në një zonë konflikti të përreshëm ose një konfliktit të heshtur, konfliktit të ngrirë, dhe do përsëritet pikërisht ato ngjarje ose ato do të krijojë ato zona të cilat ish Bashkimi Sovjetik ose Rusia ka krijuar në shtete tjera. Zona të ngrirë konflikti, siç ka në Armeni, siç ka në Gjorgji, siç ka edhe në Transnistria, midis
Moldavisë dhe edhe Rusisë dhe Ukrainës. Kështu që mendoj që zgjidhja politike është më e mirëpritur se sa zgjidhjet tjera ushtarake. Nëse flet për zgjidhje ushtarake, do jenë konflikte të ngrira të cilat do të kenë pasojë. Për të folur pak edhe për rolin e NATO-s edhe në përgjithësi për kundërpërgjigjen ndaj militantëve të Shtetit Islamik, edhe në këtë edicion informativ kishim lajmin se Shqipëria ka nisur një tjetër dërgesë në drejtim të Irakut me avion australian, pas asaj të nisur me avion kanadez. Po, vendosë konkretisht që nuk do të ketë ndërhyrje ushtarake dhe do të jetë një tragjedi nëse do të në këtë vorbull të zjarrit atje të futeshin trupat e NATO-s edhe vendeve anëtare të NATO-s apo RS, sepse aty nuk është një teatr lufte i zakonshëm, po janë luftimet nga forca të ndryshme, nga grupacione e kështu me radhë lëvizje, dhe në atë vorbull zjarri besoj që do të digjeshin të gjithë. Kështu që e mira e të mirave është që ato forca, sidomos kurdët peshmerga të ndihmohen, sepse ata në fakt po mbajnë peshën kryesore të luftimeve, janë një ushtri disiplinuar, një ushtri shumë e organizuar dhe e motivuar mjaftueshmërisht, kështu që edhe ndihma që po i ofrohen peshmerga kurdëve janë të mirëpritura. Edhe aksioni i fundit i Shqipërisë për mendimin tim është shumë i drejtë dhe do përshëndetur dhe u përshëndet efektivisht nga NATO, për arsye se armatimet tona përkohen me armatimet e kurdëve, Kalashnikovët edhe fishekët e kalibrit 7.62 janë në përdorim dhe mortajat, kështu që ato do të vlejnë për të forcuar dispozitimin ushtarak të peshmergave. Kurse për sa i përket pjesës tjetër, mendoj që ai teatr do të jetë permanent për një kohë shumë të gjatë, sepse faktikisht struktura ushtarake e Irakut nuk është në gjendje ta përballojë jo vetëm ajo ushtarake, por edhe shtetërore, e pothuajse se është erëzuar. Aty tani veprojnë në forca nga më të ndryshme, milici nga më të ndryshme, duket që shteti irakian nuk ka më as kontroll, por nuk ka as edhe përgjegjësi për të mbajtur në lidhje me atë situatë, ka kërkuar ndihmë edhe nga vende të tjera. Besoj që ajo do të jetë ndihmë e kufizuar, duke marrë parasysh raportet e forcave atje dhe konfliktin etnik i cili po zhvillohet me një rekrudeshencë të jashtëzakonshme. Kështu që ai konflikt besoj që do të vazhdojë për një kohë të gjatë. Është rritur në një zonë shumë nevralgjike, duke filluar nga Siria, lindja e Sirisë, duke përfituar edhe nga situata në këto dy shtete absolutisht. Kështu që i takon NATO-s që ndërmarr ato veprime që do marrë, por kryesisht me operacione aerore duke dritur nga ajri dhe duke dhënë ndihmë logjistike forcave peshmerge dhe forcave të tjera, po kurse si për të involvuar direkt. Do të ishte një katastrofë. E qartë, për të kaluar edhe për të folur tek takimet bilaterale të shfrytzuara nga Shqipëria nga kryeministri Rama i pranishëm në Wales, edhe për të ndalur tek takimi që i kanë bërë edhe më shumë jehon mediat në Greqi, atë me kryeministrin grek Samaras, edhe pse në njoftimin për shtyp të zyres të kryeministrisë këtu në Shqipëri nuk përmendi një gjë e tillë, është diskutuar sipas agjencive të lajmeve në Greqi për tre çështje vërtet shumë problematike për Greqinë: reforma administrativo-territoriale, nacionalizmi çam edhe marrëveshja e ujrave. A ju duket se në këtë mënyrë Greqia po tregon dhëmbët, nëse do ta quajmë kështu? Nuk besoj. Këto janë tre tema të cilat janë anoncuar edhe nga Ministria e Punëve të Jashtme. Unë kam dëgjuar deklaratën e zotit Bushadi që këto tema janë hedhur për diskutim. Nuk e di me saktësi të treja veç ose njëra nga ato minutë të veçanta. Flas konkretisht për takimin e ndjeshëm. Nuk e di se nuk ka një komunikat zyrtare nga ana e qeverisë shqiptare, por besoj që këto janë tema që në kanalet diplomatike dhe në bisedime zyrtare edhe ja vlen të diskutojmë për të gjetur zgjidhjet e kërkuara. E qartë, po në lidhje me rolin e Shqipërisë në kuadrin e NATO-s dhe për ta mbyllur këtë pjesën për të kaluar këtë aktualitet. Sigurisht Shqipëria ka një lor për të luajtur në NATO, është vend antar i saj. Kam mendimin që i ka plusuar të gjitha detyrimet, qoftë edhe buxhetore. Do jemi vend që më duket e kemi realizuar 2%, që nuk e di sa kemi tani. E kemi të detyrueshme këtë. Ka zbritur disi, po sidoqoftë ka bërë një restrukturim të forcave të armatosura, i ka modernizuar ato, i ka kthyer në një ushtri profesioniste. Besoj që edhe angazhimi i Shqipërisë në disa vende me probleme siç ishte Afganistani edhe Iraku, don tregoj që forcat shqiptare janë mjaftueshmërisht të përgatitura të bashkëpunojnë me forcat e NATO-s. Kanë fituar një përvojë mjaft të mirë dhe numëruar pastaj si kontingjent i bie që ne kemi kaluar në vetëm në Irak, kanë përshtytur në Afganistan rreth 2400 forca kanë kaluar.
duke marrë parasysh dhe karkun kohor, pastaj nga 96-a, 95-a, kur kemi quar kontingentet e para në Bosnjë dhe në 2014-në, kur s'kemi qenë vend antar i NATO-s, dhe një vend antar i NATO-s, duke që Shqipëria është nga vendet të cilat zënë një pozicion të merituar në NATO. Sigurisht që kontributi tonë në raport me vendet e tjera është modest, por ne gjykojmë nga vlera dhe jo nga masia, ka një vlerë e cila vlen për tu admiruar. E qartë, për të folur pak për situatën aktuale politike, ka nisur sesioni i ri i parlamentit në këtë javë me opozitën, jende jashtë parlamentit. Çfarë do të thotë kjo për Shqipërinë, çfarë do të thotë kjo për zhvillimet politike në vend? Keq, nuk është një fillim i mbarë, do të thosha. Dhe kjo do të ketë reperkusione pasojë edhe më tej. Dëgjova deklaratat që u bën me këtë rast nga ana opozitës, të qëndruar i lart pjesëmarrjes në debate të rëndësishme, sidomos për reformat dhe për çështje të rëndësishme të jetës ekonomike e politike të vendit, duket e pajustifikuar. Duhet patjetër dëgjova edhe zëra me të drejtë brenda grupit parlamentar dhe i përshëndes që kërkuan një pjesëmarrje direkte të opozitës, edhe unë personalisht, edhe Partia Socialiste ka pasur momentet bojkotit, edhe unë duke qenë një nga drejtuesit e saj, sinqerisht e kam pasur këtë qëndrim të hapur që bojkotet e zgjatura dhe bojkotet nuk i sjellin asnjë të mirë forcës politike, sepse nuk flitet vetëm për persona, flitet për elektorat, le flitet për një vend demokratik i cili detyrimisht ka nevojë për opozitën. Nuk mundet një vend demokratik të përjashtohet opozitën, vetë përjashtohet ose ta përjashtojnë opozitën nga diskutimet dhe nga qenia në parlament. Kështu që mendoj që edhe reflektimi është i nevojshëm në kohën që duhet bërë, po njëkohësisht edhe majoranca duhet i bëjë të ofrojë të gjitha mundësitë që opozita të kthehet në parlament. Ka thirrje të vazhdueshme ndërkombëtarëve, dije ishte thirrja e një zyrtari të lartë të CDU-s, kancelares gjermane Merkel, pas një takimi me kreun e opozitës Basha, sot në një intervist në përmjet Skype-it, zëdhën si komisionerit Fyle, bëri sërish apel që palët të zidin qështjet brenda parlamentit. Absolutisht me dialog brenda në parlament, kjo është standardi një vëndi demokratik dhe aqë më te për Shqipëris, e cila tashmë ka marrë status e vëndi kandidat dhe ka sfida shumë të më dha për të ka përcyrë. Kështu që mendoj që forcat politike duhet angazhohen në një dialog të vazhdueshëm, të gjenë urat e komunikimit dhe parlamentit i kthehet normalitetit. Gjithashtu sot kryetaria e Komisionit Integrimit, deputetja e Partisë Demokratike zonja Bregu refuzoi pjesëmarrjen e saj në krijimin e Këshillit Kombëtar të Integrimit, një strukturë që në fakt është propozuar dhe në raportin e progresit nga Komisioni Evropian në qershor, kur u rekomandua dhënia e statusit kandidat. A mos ndoshta majoranca nuk po i jep hapësirat e duhura opozitës, që opozita bëhet refuzuese në mënyrë të vazhdueshme? Tani unë mendoj që të gjitha këto mundësi që i jepen opozitës duhen shfrytzuar. Kjo deklaratë që ne nuk marrim pjesë në këtë, më duket e parakoshme dhe ndonjë nuk jep ndonjë zgjidhje kështu se çfarë. Domthon, këto komisione ad hoc ose komisione të cilat krijohen këshilla, to kanë një detyrë për bë, nuk janë ministri. Por janë tryeza të gjera ku të gjithë mund të thonë fjalën e tyre dhe mund të dalin me rezoluta ose dokumenta të cilat i vlenë qeverisë ose i vlenë parlamentit. Pra janë organizme dhe instrumente të domosdoshëm dhe nuk duhet i mungojnë parlamentit. Kështu që tërheqja e opozitës deklarata e zonjës Bregu më duket që mund edhe të përkthehet ndryshe si shenjë tërheqje ose shenjë kokforësie për të qenë konform në një pozicion jashtë parlamentit. Kurse në rastin konkret, opozita duhet të shfrytëzojë të gjitha hapësirat e nevojshme. Mund të kërkojë më shumë, por ato që ofrojnë duhet të gjykojë me pjekuri dhe duhet bëhet pjesëmarrëse. Unë nuk e mendoj procesin demokratik si proces të ndarjes, e konsideroj si një proces të integrimit, të përfshirjes. Mos shpërfshirja është me pasoja, jo vetëm për opozitën, por edhe për majorancën, dhe pastaj edhe për vendin. Kështu që edhe në imazh vlen që opozita të jetë prezente dhe të kërkoj në tavolina dhe jo në për konferenza shtypi në për Twitter, të cilat sigurisht ka rolin e tyre dhe vlerën e tyre, por sigurisht që nuk kanë vlerën e i kontakti direkt, fizik dhe i kontakti i cili ka të bëj me një konfrontim pikpamish dhe alternativash. Mua të më pëlqente më mirë ti digjoja bashkëbisedusit në Tureza, se sa të hapja dhe të kontrolloja Facebooket, të kontrolloja, qëfar të them, Twitteret, për të parë qëndrimet, të cilat në fund janë atomiste. Këtë formë në kime kanë zjedur të dyja palët, nuk është se ka vedem opozita të mirë. Po pse, majoranca e ka mirë. Unë kur flasë për pa parti pri, flasë në qëndrimin parimorë, më pra ndaj e them që bashkëpunimi në këtë rast është i dy palëshë. Nuk është mund mbaj përgjësi vetëm opozita për këtë situatë, sigurisht përgjësi në ka dhe majorancët, cilë duhet të ofrojë të gjitha mundësit
Asaj për të përbërë pjesëmarrëse. A nuk ju duket, zotë Hedraga, ose kur kemi në një lloj deja vu e situatave politike këtu në Shqipëri, pra siç është rasti i përsëritjes së bojkotit tashmë, ishte Partia Socialiste në 2009-ën që sigurisht një arsye tjetër nisi bojkotin pas zgjedhjeve, tashmë po përsëritet pak a shumë e njëjta gjë. Shiko, bojkotet mund të jenë për sensibilizim të çështjes, por nuk mund të jenë permanente. Don sepse ajo pastaj kthehet në një handicap për vetë forcën politike, e cila e ndërmerr këtë hap. E kam përshtypjen që është lehtë ka njerëz futesh në këtë situatë dhe është vështirë të dalësh, domthon. Dhe kostot i paguan vetë forca politike, edhe ne kemi paguar për këtë, sepse të qëndrosh 6-7 muaj jashtë parlamentit nuk është një lloj sigurtiesh atje. Dhe rasti konkret në mbledhjen e fundit të zdet në ndërhyrë në këtë çështje, sa do çështje që u takojnë vetë forcës politike, po kur dëgjova zëra të cilat ishin pro pjesëmarrjes në parlament, më kujtua edhe vetja ime, personit tim, që shpesh herë edhe ne jemi gjendur në situata të tilla dhe kemi kërkuar pjesëmarrje dhe jo segregim, jo ndarje. Kështu që unë nuk jam për bojkotet. Bojkotet mund të jenë të përkohshme për një periudhë shumë të shkurtër kohe për të krijuar një sensibilitet, por nuk mund të jetë një metodë luftës politike asesi. A nuk ju duket sigur një klimë e tillë e polarizuar politike këtu në Shqipëri ndodh sa herë që le të themi afrojnë zgjedhjet? Edhe kjo ka një shpjegim, do mund të hidhen disa krahasime, mund të bëjnë disa krahasime, disa analogji. Por forcat të cilat promovojnë bojkotet, ta them drejtën edhe në elektorat, më thonë, elektorati do të shikonte ato në fushën e luftës politike dhe jo mbrapa gardit. Donë kështu që ato forcat të cilat i krijojnë këtë situata dhe më tej pastaj i promovojnë bojkotet, nuk kanë ndonjë shans kush të shfarë për të arritur atë që dëshirojnë. Donë njerëzit do të shikojnë partitë, do të shikojnë në parlament, do të shikojnë në luftën politike dhe jo të gardhuara në seli apo në konferenca shtypi, të cilat përveç vlerës propagandistike nuk kanë ndonjë kusht të çfarë. Një tjetër gjë që duket se këtu në Shqipëri është e përsëritur është edhe përplasja mes mazhorancës edhe institucionit të presidentit të Republikës, se kemi parë me zotin Topin kohën kur qeverinë drejtonte zoti Berisha, po e shikojmë tashmë edhe me zotin Rama dhe me presidentin Ishani, madje sesioni i ri i parlamentit nisi me rrëzimin e 5 dekreteve të presidentit. Çfarë do të thotë kjo? Nuk është vetëm rasti i Shqipërisë, që presidenti një force politike, i zgjedhur një force politike kryesisht, të hyjë në një konflikt, do thosha, institucional me forcën tjetër politike. Po presidenti duhet të figurë që të përfaqësojë autoritetin kombëtar. Por apo ja për shembullin e Rumanisë. Rumania ka situata edhe më të vështira, ka kaluar me zotin Băsescu, domthon. Por ajo që më ashtu më bën përshtypje është fjalori që përdoren, domthon. Institucionet duhet të flasin me ju demokratike. Shpesh herë nuk kalojnë në fyrje dhe në qendrime, domthon, të cilat janë më tepër personale se sa institucionale. Kjo duhet të shmanget. Domthon që do ketë konflikte institucionale është e pashmangshme. Por këto janë rregullat e demokracisë, dhe aq më tepër në një situatë ku dihet që presidenti ka një parti prit caktuar, vjen nga një parti politike dhe duket, kam përshtypjen, edhe unë edhe ndoshta edhe mund ta vërtetoj këtë që mban ato qendrime që mban edhe partia demokratike. Por ajo që vëre është që shpeshherë ky konflikt kalon në një plan tjetër. Tonë dhe fillon të shfaqet në mënyrë mjaft e egër, me etiketime dhe me qendrime të cilat nuk janë një pasqyrë një demokracie reale, një demokracie evropiane, thonë. Më tepër janë çfaqje të një demokracie parapolitike sesa demokracie e vërtetë. Po a është normale që një sesion i ri i kuvendit nis me rrëzimin e 5 dekreteve të presidentit? Çfarë shije mund të lëjë kjo në ecurinë pastaj e mëteshme të parlamentit dhe marrëdhëniet përgjithësisë së institucioneve? Që ato ligje kaluan në parlament dhe janë të domosdoshme për vendin, thonë apo. Dhe që Partia Demokratike në mënyrë të pakuptim për mua dhe u shmanga nga pjesëmarrja në diskutim, sidomos e kam thënë edhe emisionin, sidomos tek reforma territoriale, ishte pakuptim që Partia Demokratike, që është një forcë e madhe dhe zotron jo pak përqindjen në pushtetin, vendon, më thonë, u tërhoq në mënyrë krejtësisht të pakuptim, thonë, nga diskutimi. Sigurisht që nuk mund të arrijen të gjitha objektivat, sepse normali duke qenë minorancë, më thonë, nuk mund të kapësh ato shifra ose ato objektiva të cilat në fund të fundit të vënë në diskutime dhe të vënë në miratim, më thonë, ka nevojë për majorancë, për votat e majorancës dhe mund t'i marrë jo. Por që të bëhet
një diskutim i hapur, një diskutim problematik, mi argumentuar për këtë ndarje territoriale dhe për decentralizimin e pushtetit vendor, ligjet që duhet ta shoqërojë këtë, kjo kërkonte padyshim, kërkonte edhe pjesëmarrjen e opozitës, e cila në mënyrë për mua, për mendimin tim të pakuptimt, me arsyetime të cilat edhe nuk qëndrojnë, thon u largua, duke sjell pikrisht këtë që ti të largohesh nga diskutimi dhe të fillosh pastaj të argumentosh qëndrimet e tua në arena ose Aeropag ose në konferenca, të cilat nuk kanë ndonjë vlerë kurse çfarë në raport me sallën e parlamentit dhe isha i bindur që nëse disa argumenta të cilat do i shfaqi do të ishin kaluar në komisionin e reformës dhe në parlament, tinë të bindur që edhe mund të kishin fituar përparësi dhe mund të ishin votuar dhe mund të ishin sjellë përmirësime edhe ligjit. Kjo shkëputje për mendimin tim ishte pa kuptim të dhe me pasoja. Në këto kushte, a do tjetë e zbatushme reforma teritoriale? A do të kryet do të reforma e paralajmëruar në drejtësi? A do të kryet do të reforma zgjedhore që duhet të bashkangjitet reformës teritoriale? Demokracia ka një shumicë, ka dhe një pakicë. Pamarsisht diferencës që mund të kenë, ta mund të jetë diferencë e konsiderushme, mund të jetë diferencë fare vogël. Por i takon opozitës të bëj luftën e saj, të bëj përpjekjet e saj, të jap argumentet e saj për të gjitha ligjet që kanë për të sjellë përmirësimin e ligjeve, por kurse si ti pengoj ato, sepse në fund të fundit një nga do të thosha atut e forta të socialistëve në fushatë dhe me një në programin e qeverisë cili ishte reforma territoriale, duhej të bërë patjetër, jemi shumë të vonuar. Dhe tani nuk mund të presim më. Dhe u bën të gjitha ato përpjekje për ta sjellë dhe opozita në parlament dhe opozita qëndroi jashtë. Kështu që kjo reformë do bëhet se s'bën. Von ka akoma kohë, ndoshta tani me fillim edhe me pjesëmarrjen direkte të edhe të opozitës, që të sillen disa përmirësime të tjera në aktet nënligjore dhe ligjit do të shoqërojnë zbatimin e kësaj reforme. Kështu që unë e shikoj të mundur që edhe më pas, pra edhe tani mund të krijohet hapësira e nevojshme që opozitat me propozimet e saj, me idetë e saj, me sugjerimet e saj, të përmirësojë mjaft problematikat të qeverisë vendore. Është qeverisa vendore nuk është e partive. Qeverisa vendore bën interes të vendit, interes të njerëzve. Ju falenderoj zoti Ajdaraga. Edhe unë për këtë mundësi që më dhatë. Isha me zotin Luana Ajdaraga, diskutuam për përfundimet e samitit të Wellsit, samitit të NATO-s në Wells edhe në fund për aktualitetin politik, për nisjen e sesionit të ri të parlamentit, për fat keq pa opozitën. Në fund të kësaj bisede shikues nderuar, ju kujtoj se për të informuar në çdo moment të ditës ju mund të klikoni në faqen tonë të internetit oranews.tv, aty do të gjeni informacion të bollshëm që updatohet minut pas minute. Ne bashkë do të ndajemi këtu. Faleminderit për vëmendjen.